Ashtu edhe siç është pritur, basketbollistët e PE-s realizuan fitore të lehtë në duel me Lipjanin, ndeshje kjo që është zhvilluar në palestrën Karagaç dhe i takon xhirosin 24 në elitën e basketbollit kosovar. Verdhazinjet të Jeronimo Sharin e mposhtën Lipjanin me plus 37 pikë dallim, 108-71. Vendasit i fituan të 4 periullat e ndeshjes, duke mos i lejuar mysafirët për asnjë moment t'u rrezikojnë fitoren. 7 lojtarë të PE-s ndeshjen e mbyllën me pikë dyshifrore, e më efikasi ishte Nigel Johnson, i cili realizoi 17 pikë. Kroati Henrik Shirko kontribuoi me 15, por derisa Beç Kovaci takimin e mbylli me 13 pikë të realizuara. Dardan Berisha qëndroi në parket vetëm në çerekun e parë dhe gjatë kësaj kohe realizoi 12 pikë, e me shifrat e njëjta ndeshjen e mbylli edhe Albin Berisha. Kapiteni të PE-s, Drilon Hajrizit, i munguan vetëm 2 asistime për ta kompletuar triple-double. Hajrizi takimin e mbylli me 10 pikë, 15 kërcime dhe 8 asistime. Në anën tjetër, në ekipin e Lipjanit, bindshëm lojtari më i mirë ishte Tamas Bros, i cili realizoi 27 pikë e shtoi edhe 5 topa të kapur. Ishte ky triumfi i 12 sezonali PE-s, e ata kanë edhe 8 humbje. E në anën tjetër, Lipjani mbetet vetëm 1 fitore dhe 20 disfata. Në gjirën e radhës, e cila zhvillohet gjatë vikendit, PE-a udhëton në Mitrovicë për të përballur me Trepçen, përderisa Lipjani e pret Cigal Prishtinën.